Përshëndetje miq të destinacion, ja ku rikthyem sërish, këtë herë jemi me Rigers Beqirin, operator turistik i cili do të na tregoj shumë për sezonin që shkoi, por edhe për surprizat që na pret të sezonin vjeshtës dhe i dimrit. Prej sa vitesh ndodheni në treg si operator turistik? Si operator turistik, ne operojmë që nga viti 2018, kështu që i bie rreth 6 vite dhe fokusi i biznesit ton është ofrën paketa turistike për turistët e huaj që vizitojnë Shqipërinë. Vitet e fundit kemi patur një boom turistësh, çfarë mendon se ka ndikuar së tepërmi? Është e vërtet që kemi pasur një rritje shumë madhe të vizitorëve për sa i përket këti viti, po themi, turistik. Referuar statistikave, për 9 mujorin e vitit 2023, kemi pasur 8.3 milion vizitor, që do të krahasuar me vitin 2022, është ka një rritje prej 29.6% rritje të vizitorve. Kjo është një shifër shumë e kënaqshme për gjithë industrinë e turizmit dhe gjithë ato biznese që operojnë në këtë industri. Ka disa arsye faktikisht sepse kemi këtë rritje të kënaqshme të vizitorëve në Shqipëri. Nisemi me atë çfarë Shqipëria ofron. Shqipëria është një vend që është i bekuar nga Zoti dhe i ofron me një vend kaq të vogël, i ofron pothuajse gjitha. Kemi detin, kemi lumen, kemi liçene, male, pra është një vend i shumë i kompletuar. Gjithashtu për një har kohor shumë të shkurtër mund të vizitosh shumë vende të ndryshme dhe me një natyrë mjaft dinamike. Gjithashtu ne jemi një nga popujt më të vjetër në Europë, kështu që kemi edhe çfarë të themi për pjesën e historisë, kështu që është diçka tjetër pozitive që Shqipëria ka. Vitet e fundit kemi investime mjaft të mira në infrastrukturë dhe në turizëm, si nga ana institucioneve shtetërore, gjithashtu edhe nga bizneset. Por duhet themi atë qeshia mbi tort ose sepse këto gjitha këto më parë këtu kanë qenë, edhe gjitha Shqipëria ka pasur, ndërsa për këtë vit PR-i që është bërë nga qeveria dhe kjo duhet të theksohet, duhet të jepen meritat gjithsesi që bën një punë të mirë për sa i përket këtij sektori, është PR-i shumë i mirë që qeveria ka bërë jashtë duke e promovuar Shqipërinë në mediat ndërkombëtare, media elektronike, të shkruar, gjithashtu edhe këto eventet që Shqipëria ka bërë këto muajt e fundit, gjithashtu janë një imazh shumë i mirë që përcillet jashtë. Pra, janë shumë faktorë që ndikojnë në rritjen e turizmit dhe në këtë boom turistik që ka pas Shqipëria këtë vit. Cili ka qenë destinacioni i preferuar i turistëve të huaj në Shqipëri për sezonin e verës? Shqipëria është një destinacion e cila ofron shumë dhe turistët që vizitojnë Shqipëri nuk është se ka një qëllim të caktuar që do të shkojmë në Shqipëri dhe do të bëjmë plazh ose mal, sepse ne i ofrojmë gjitha siç e përmenda më herët. Por nëse turistët kërkojnë të vizitojnë natyrën, Thethi dhe Valbona janë kampionët e pritjes së turistëve që e pëlqejnë të pjesën e natyrës. Ndërsa vizitorët të cilët turistët të cilët preferojnë plazhet në këtë vit, Ksamili ka qenë on top, destinacioni më i preferuar, gjithashtu edhe Riviera Shqiptare, duhet theksoj Dhërmiu mbase ka bërë diferencën në gjithë ato pjesët e plazheve në Rivierën Shqiptare. Kultura dhe historia më pat tjetër është Berati edhe Kruja, ndërsa për sa i përket sajteve arkeologjike, Butrinti është patjetër kampioni numër 1, sepse aty ke çfarë shikon, ke çfarë tregon, ke çfarë viziton dhe kjo është një gjë jashtëzakonisht shumë e mirë për sa i përket historisë dhe kompletimit të Shqipërisë për ofertën që ka. Si u duken çmimet e paketave turistike turistëve të huaj? Në Shqipëri ne kemi një rritje shumë të shpejtë të turizmit dhe në të gjithë të rritjen ka edhe kaos.
Unë dua të veçoj pjesën e individeve apo bizneseve të cilët operojnë sot për sot e themon, por që operojnë thjesht duke par lëvizet të tregut. Pra nuk kanë çmime standarde, nuk kanë një standard shërbimi, nuk kanë një standard në ato çfarë ata ofrojnë. Duke hequr këtë pjesë, t'i referohemi bizneseve serioze, t'i referohemi bizneseve të cilët e shohin turizmin si një diçka afat gjatë për t'u zhvilluar dhe feedbacku që marrim nga turistët të cilët vizitojnë Shqipërinë ose shkojnë në to vende të cilat shërbimet ofrohen nga biznese serioze, është një feedback pozitiv me patjetër dhe me çmime mjaft të arsyeshme për vizitorët europian, sepse ne në Shqipëri kemi afërsisht rreth 96% e vizitorëve në Shqipëri vijnë nga Europa dhe një pjesë shumë e vogël vijnë nga kontinentet e tjera. Kështu që për europianët është një paket e lirë Shqipëria. Cilat kanë qenë destinacionet e preferuara të sezonit të vjeshtë dimër nga turistët dhe çfarë sugjeroni ju për ta? Në sezonin e vjeshtës dhe të dimrit, pa tjetër, unë sugjeroj malet, sugjeroj natyre, sepse tani është koha më e përshtatshme për të dalë në natyrë. Vera, sugjeroj gjithmonë ku ka një destinacion me ujë. Nuk ka problem nëse është lumë, liqen, apo det, duhet me pa tjetër që ato nxehtësinë të futesh në ujë të freskohesh. Ndërsa, vjeshta është koha ideale për të dalë në natyrë, për hiking, për ecje dhe për të shijuar atë atmosferën e ngjyrave të vjeshtës. Përsëri është Thethi, është Valbona, është Dibra, të cilët ofrojnë gjithë të peisazhe mrekullueshme të natyrës. Dibra faktikisht është një destinacion i ri, pak i njohur, njihet vetëm për malin më të lartë Shqipëri, që është mali i Korabit, por gjithë varg malet janë mjaft të bugra dhe disa djem, po e them, djem të rinj në Dibër po bëjnë një punë shumë të mirë dhe tashmë ato po organizohen duke e kthyer nga djem të pasionuar pas turizmit, po kthehen në biznese mjaft të mira dhe mjaft serioze, të cilët ofrojnë shërbime shumë të mira në Dibër, si me makina off-road, si guida për shoqëruar për të bërë hiking, edhe rafting gjithashtu në Dibër mund të bëjnë. Pra tani është sezoni shumë i mirë për të vizituar Dibër, aq më tepër që është dhe rruga e Arbrit, që tani pothuajse është e përfunduar, vetëm një pjesë e tunelit ka mbetur, për një orë e 30 minuta je në zonën e Buqizës, në zonën e Dibrës, kështu që mundesh për një kohë shumë të shkurtër të shkëputesh nga, sidomos nga Tirana, edhe të vizitosh natyrën. Nga cilat shtete kemi më shumë turist në vendin tonë? E thashë dhe më parë, 96% e vizitorëve janë nga Europa. Më së shumti vijnë nga Italia, nga Spanja, nga Anglia, Hollanda, e tja në radhë Gjermania, Franca, pra Europian të kryesisht. Qëfar do të sugjeroni të gjithë shqiptarve për sezonin vjeshtë dimër, jo vetëm vende jashtë Shqipërisë, por edhe brenda saj? Për shqiptarët është gjithmonë sugjerojmë vendet, po themi, destinacionet klasike që edhe janë edhe më të preferuar, atëse ti mund të ofrosh shumë paketa, por çfar shtitet dhe çfar preferohet nga shqiptarët. Mbetet Roma, Milano, Barcelona, Parisi, Stambolli, pra këto janë qytetet jashtë të cilës shqiptarët i preferojnë shumë, dhe kanë edhe paketa, janë edhe paketa shumë të mira dhe shumë ekonomike. Cili është destinacioni juaj i preferuar në Shqipëri? Kur më pyesni emocionalisht, do të them, po të marrë sytë e mi, do shikosh se sa e bukur është Buqiza. Ndërsa në vendin e dytë pas Buqizës, për mua është Theti, një nga vendet më të bukura që mua më bën shpirti rehat atje.
malet, ajo atmosfera e fshatit, lumi, e jep një relax të papar. Unë jam një person që e dua shumë natyren, kështu që prandaj jam edhe i fokusuar ose më pëlqen shumë natyren. Do të më tregoni një nga përjetimet tuaja më të bukura që mund të ketë ndodhur qoftë me një grup turistësh të huaj apo dhe shqiptar. Un jam edhe guide licencuar, kështu që ushtroj edhe aktivitetin e guides. Kur e do puna ose pak shumë pak tashmë. Por këtë vit isha me një grup të vogël, me 7 personash nga Europa. Ndërkohë ishte edhe një djalë, emrin Jetmir, nga Kosova, i lindur në Zvicër me prindër nga Kosova, edhe ishim në Kruj, po vizitonim Krujen, kur ishim në Kala Bronda, futëm Kala Bronda, e fillova që të shpjegoj lidhje me Skënderbeun. Ndërkohë që po shpjegoja për Skënderbeun, Jetmir filloi u për lot, edhe filloi të qartë, edhe i thash, Jetmir, kane, apo ndihesh mirë? Tha, jo, vazhdo, tha, këto janë lot gëzimi, se bëhem gjithmonë krenar kur më gjoj fjalë të mira për heroin ton kombëtar. Kështu që kjo ishte një gjë që më dha edhe mua të emocionin, se ndonjëherë ne kur bëjmë të punën e guides, rëmbehemi nga thjesht informacionet për të dhënë, dhe kur shiko për jetime, na kthejnë më këmbë në tokë dhe themi sa krenar që jemi shqiptar dhe kemi këtë histori të jashtëzakonshme. Një këshill për të gjithë të rinj që duan të bëhen pjesë e shërbimit të turizmit, sepse duket vërtet si një punë me shumë adrenalinë. Është një punë shumë e bukur. Të punosh në turizëm, në të gjitha sektoret, është një punë e jashtëzakonshme, sidomos për të rinj, dhe unë e rekomandoj shumë për shumë arsye. E para e punës është një sektor që të jep mundësinë që të rritesh profesionalisht. Pra ka një gamë të gjerë punësh që ti mundesh që edhe të eksperimentosh dhe të shikosh se cila punë të përshtatet më shumë ty. E dyta, që është shumë rëndësishme, është fitimprurëse. Sektorin e turizmit pagat po rriten gjithmonë më shumë. E treta, është një nga elementet po aqë të rëndësishme sa dy të parat, është një sektor ndërkulturor, ndërkombëtar. U jep mundësinë të rinjve që të rriten nga ana personale, të shkëmbejnë mendime, të shkëmbejnë ide, të njihen me kultura të ndryshme. Po marr një shembull, mund të jesh guid, po shkon në Kruj, me që e mora si shembull, dhe ke turist nga Australia, nga Amerika, nga Europa, me profesione ndryshme, ndërkohë që ti bën punën, ke edhe bisedën e lirë që ti mundesh që të diskutosh për çështje të ndryshme. Kështu që për mua është fat dhe është fantastike të punosh në sektorin e turizmit. Do rëndisja akoma më shumë arsye, por do duket sikur po mos po e egzageroj. Këto janë të paktën disa nga arsyet që duhet të merrem paraprakisht për bazë, po kur të punosh në turizëm do shikosh sa gjëra fantastike ka të punosh në këtë sektor. Faleminderit Reges për intervistën. Faleminderit dhe ju miq të Destinacion që na ndoqët të herë dhe shihemi në puntatën e radhës.